sapo hap syt në mëngjes ma kujton. Monika Kryemadhi rrëfen arsyen pse është i pakënaqur me ta. Kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi ka folur sërish për çështjen e djegjes së mandateve. Në një intervistë dhënë në televizion, ajo shprehur se presidenti Ilir Meta është i pakënaqur me pozicionin që ka djegur mandatet. Sipas saj, çdo mëngjes Meta ja kujton se pse i dogjin mandatet. Di të them që është i pakënaqur me çështjen e mandateve. Sapo hap syt çdo mëngjes më thot pse i dogjet mandatet, shprehur Kryemadhi.